Ej, unë jam Gania, i kam 12 vjetë, unë pëlqen me shku në shkollë, me mësu, edhe unë pëlqen me luj futbol. Vesh për para, punë që konë bashkë mirë. Unë ndësha me fitu pare, me ju ndimu familjes të i lotë gjoma kjetërve. Beren pa i vetë heqë, a dojshin. Ka njerë u mërzesha, shkësha i qësha, puthje që i kavë në përkjetë. Vështë tash punë kam ndryshu. Tash e ja kam njësë me shku në shkollë rëgullisht. I bëj dhe tyllet dhe qërë rezultatit. E lemësa dhe kom marrë një yllë. Babë, pritë! E kemi një traktor dhe një ljopë që në epë tomëll të freks. Po bëhem e shetë tomëllin, dhe është në bujna biznis. Tash e kemi një jetë matë mirë, baboj ku disët për neve, unë do të me mësu ma shumë. E tash përshke më ushtru, më bu gati për lojën e ardhshme.